Tinguit në Shkodra Jazz Festival synojnë që ndjenja e lirisë kulturore në një qytet me traditë lashtë muzikore dhe artistike, si që Shkodra, të rikthehen në një kolonë zanore. Por në këtë edicion të 9 të festivalit, udhëtimi i artistëve të Shkodra Jazz Festival nuk u ndal vetëm në këtë qytet. Ata mbrëmjen e djeshme performuan edhe në tarracën e Pallatit të Kulturës në Tiranë. Kompozitori i njohur Markilian Kapidani rrëfen lidhjen e tij me jazzin. Ideja është për ta zhvillu më tej, pra për ta zmallu atë festivalin, duke përfshirë edhe qytete tjera. Prandaj edhe kemi në kuadrin e festivalit, kemi Festivali Shkodra Jazz Festival, kemi edhe Shkodra Jazz On Tour. Pra me ka idejnë që të hapemi në qytetet tjera. Këtë vit në Shkodra Jazz Festival, Rock Academy u pasurua edhe nga dega klasike e drejtuar nga violinisti shkodran Paçalin Pavaci, një emër i shquar në skenën ndërkombëtare, i cili për herë të parë performoi në qytetin e tij të lindjes. Këtë vit kishëm edhe një rësi me Shkodra Sounds, sepse për herë të parë bëjmë edhe koncerte muzikës klasike, ku ishte përnishim Paçalin Pavaci, një nga violinistët më shquar shqiptar i njohur në gjithë skenën botërore. Gjithashtu, është edhe pjesa e Rock Academy Classic, që vitin e që shkojnë e fillum me shkollën jazz, Rock Academy Jazz, ku Markelin Kapidani i dhuroj trive eksperiencën e ti të jazzit, duke e transformu në një metod ku ato të marrën bazët të jazzit. Ky festival është edhe një nderim për emrin e violinistit të njohur Rock Jakaj. Rocku është shok i vjetër, është piknisja e këtij festivali. Rocku ka humbur jetën para disa vitesh dhe ky festival lind pikrisht për dëshirë të tij. E shtyn i vllai Rockut, i vllai vogël, dhe ne gjithë shokë e Rockut jemi mlel për ta çuar përpara festivalin. Shkodra Jazz Festival dha koncertin e fundit në Pallatin e Kulturës në Tiranë, ndërsa edicioni i 10 është menduar që të vijojë edhe në qytete të tjera të Shqipërisë.